vend të sigurisë. E shtata dhe fundit, MEKA është vendi në të cilin Allahu i Madhërisht i ka poshtruar ata të cilët kanë qenë kundër qartës. I ka poshtruar Allahu i Madhërisht ata të cilët kanë qenë kundër Allahut të Gjallë Gjallëzuar. Ebreheja ishte një krye komandant i cili filloi prej Jemenit shkoi ta shkatroi qafën. Me një ushtri të madhe, me elefanta gjigant të madhe dhe shumë një ushtri të përgatitur. Por Allahu i Madhërisht është ai cili fuqia tina i s'ka fund. Allahu i Madhërisht është ai cili fuqia tina i është absolute dhe i tregoj e brehes me gjithë ushtrinë e tinaj dhe gjithë ata të cilët janë kundër qafes dhe kundër Allahut të Madhërisht, se Allahu kur dëshiron ta përdor forcën e tinaj absolute shkatron çdo gjë që ka mes qiellit dhe tokës. Allahu i Madhërisht e ka zbrit një sure, suretul Fil, kapitullin rreth elefantit, që tregon Allahu i Madhërisht se si Alam të rakejë fe faala rabbuke bi ashabi l'fili Alam një gjallë kejde mund t'i tati Dhe arsel alihim tajrën e babi Tërmihim bi hëgjaratin një së gjil Fe gjallë hun kjasin me ku Allahu i madhëshu është dhe cili E i formon deta ish Muhammedin a.s. Se qëfar e shkatroj dhe si e shkatroj Ibrahim Duke i gjuar me ato shpes raketa me burë të zjadë ushtrinë e brehes duke shkatruar të tërën me elefanta dhe me ushtrinë e brehes. Pra, të dashë vëzër, duke parë të gjitha këto, argumente nga Allah i Madhërisht, nga fjatë e Allah, nga porosit dhe fjatë e Muhammed a.s. për të kuptu vlerë dhe fadilefin e kësaj shtëpije të Allah të Madhërisht, e kibles muslimane, unë e lusë Allah të Madhërisht, që të namësoj neve që në jetë pymër dhe jetë gjatë dhe të bërëceshme që vitin e ashëm dhe vitet të ashme namësën Allah i Madhërisht që të shkojmë të vizitojmë këtë vend, këtë shëbihit Allah kiblen për muslimatë e kulli kolli hella Estagfirullah e dihim e lësë Allah i Madhërisht që të më falë mua këtë